Jam me Pirinin, me Safetin, jena në Vukatan në Gur të Zi. Një veçanti këtu në Vukatan gjejmë në familjen e Safetit, i cili ka ndërtu një biznes. Është student në Firence për jurisprudencë, por ka ardhë gjithat gjithë ato të, të ardhunat e tij familjare po i hedh në vendin e linjës tij. Safet, si ndihesh këtu në Vukatan? Dhe cilat janë të veçanta që një turist i huaj duhet me ardhë këtu në Vukatan për me vizitu këtë vend, këtë njësi kaq të vogël dhe të bukur administrative? Njëherë ju falenderoj pra përzemërsisht, pafundësisht për pjesëmarrjen, për ardhjen këtu në vendin tim. Është kënaqësi e veçantë për mua, për me i shërby vendit tim, sepse këtu kam lind dhe këtu kam dëshirë që me dhanë kontributin maksimal për gjithë të njerëz, sepse unë jam biri i këtij vendi dhe kam dëshirë që me me investu, me ba në fshatet më të bukura. Pse jo? Me, me përdoru maksimumin, sepse ne këtu kemi një, një lumë si kanal përbri dhe është fat i madh me kalu një lumë përbri. Edhe këtu është gjithë fush, fusha mas kalas. E di sa sa beteja janë bërë këtu gjithë? Edhe me lan gjithë, me lan Këtë në pa. pasuri të madhe. Pjerin, çfarë veçantijet ka kjo zonë? Është as diskutohet domethënë që është një ndër zonat më të veçanta të qarkut Shkodrës. E, Kuptohet klima, ajri, ajri i pastër, produktet bio që e, banorët e kësaj zone kultivojnë. Kuptohet edhe ushqime tjera si mishi, këto janë të tana të zonës, janë të Janë bio kontrolluara. produkte. Absolutisht çdo gjë është bio. Beles ne unë kam hi personalisht edhe i kam parë review-t e Safetit në Booking, edhe do me thanë ne nuk e vlerësojmë vendin tonë se sa na vlerësojnë tuj. Kjo të lënë shumë për dëshiru. Safet, një mesazh për diasporën, me qenë se ajo voton e para. Ju bëj thirrje gjithë djem dhe vajza, gjithë shqiptarë anembanë. Kthehuni në vendin tuaj dhe bëni maksimumin dhe rëni dashuri vendin tuaj sepse nuk ka si vendi juaj. Nuk ka Ma- si vendi jon, sepse ky vend ka nevojë për djem dhe vajza të ri që japin maksimumin, që që ndërtojnë dhe shqiptarët e bëjnë Shqipërinë. Nuk e bën asnjë huaj, nëse ne nuk e dashojmë, nuk bëjmë maksimumin, vetëm jemi ne që do ta bëjmë, ne shqiptarët. Matilda ka një mesazh për gjithë ato të cilët dojnë me investu në bujqësi dhe në blegtori. Matilda është kandidatja jonë në listën e Aleancës për Shqipërinë Madhështore. Uh, Pikësëpari është shumë nder dhe kënaqësi për mua të jem sot në Vukatan. Uh, një ndër vendet që un kam shumë të afërm, edhe familjar tonë, edhe i di shumë mirë veçoritë e këtij vendi dhe pasunitë që natyra ja ka dhënë, por për fat keq qeveria ja ka marrë në mënyrën e vet tu e lanë harresë këtë vend mrekullueshëm. Neglizhencë. Ë, absolutisht neglizhencë e plot këto këto 12 vite. Ë, për sa i përket pjesës së kthimit në në Shqipëri nga ana e emigrantëve, ë, Partia Demokratike ka hartuar një plan shumë konkret dhe të detajuar për mbështetjen e të gjithë ë, emigrantëve që duan të rikthehen në Shqipëri me taks zero, taksën për të gjithë ato që duan të të investojnë në vendin tonë. Një mbështetje shumë konkrete edhe për fermerët, të cilët ë, mund të marrin subvencione për njësi prodhimi, mund të marrin subvencione për ë, kokë pjellë që kanë këtu në në Vukatan, por jo vetëm në qarkun e Shkodrës dhe në gjithë Shqipërinë, dhe kjo është një ndër mundësitë më të mira që t'i shtyjmë të prodhojmë vë- ë, prodhimet tona vendase, produktet tona vendase dhe mos kemi nevojë të shkojmë të marrim produkte të importuara. Shpresoj shumë që këto të jenë një ndër ë, disa nga pikat më të rëndësishme që t'i shtyjnë rinin, por edhe të tjerët të kthehen në Shqipëri dhe mos ta harrojnë vendin tonë se është shumë i bukur. Vendi jon ka resurse të jashtëzakonshme, por ajo që duhet është bashkëpunimi. I në radhë parë komunikimi, si grup, si një, si gjithë së bashku, sepse nëpërmjet komunikimit dalim pa problematikat. Duke dalë pa problematikat, lind domosdoshmëria e bashkëpunimit. Dhe Gjithë së bashku mund të zgjidhen shumë gjëra. Por e rëndësishme mu bë bashkë me me pas sa më shumë ide, e sa më shumë projekte dhe me me, me sakrificë sa më shumë jo vetëm nga, nga koha jonë, sepse e, është e vërtetë që familja ka shumë angazhime, do e ajo privati ka shumë angazhime, Por do por të kena lani shumë detyrime pjesë për dhe- publikin, sepse në qoftë se ne njerëzit e mirë nuk angazhohemi, një Është ditë e bëhet vërtetë. majorancë e keqe dhe triumfon. Pjerin, Shumë mesazhi i fundit me votu Nisha. Nisha. Deri Nisha. Nisha, themi. Faleminderit.